e shohim një personalitet I cili e udhëheq një revolucion që bie për 11 ditë. Një nga mysafirët tuaj, më duket koloneli, e përmendi se nuk janë vetëm faktorët e jashtëm ata që kanë ndikuar në rënjen e tij, por janë pikërisht ata të brendshëm. Po, është fakt se regjimi totalitar për 60 vjeçar I Asadve në Siri, e sidomos ky 28 vjet I Bashar al-Assadit, po shihet se vërtet Sirin e paskëshin shndruar në një vend të pabanueshëm. Burgjet e Siris që tani po dalin në shesh dhe I qiti fotografi, 55.000 fotografi që ja shpërndau ai Usama Usman, I autorizuari, apo si ta quaj, I autorizuari për fotografimin e rasteve të rënda dhe të vrasjeve, vdekjeve që ka ndodhur në burgje, gjë që e shokoi botën. Fakte janë këto, të cilat edhe nga brenda ka pasur faktor që ndikojnë në rënjen. Megjithatë, është shumë e rëndësishme të dihet apo të trajtohet, të them kështu nëse mundemi, lidhja e Turqisë në këto momente me liderin e fraksioneve opozitare, me Ebu Mohammed el-Zarqawin, kur dihet se Turqia është një ndër shtetet që më së shumti ka dhënë viktima, një ndër shtetet që është dëmtuar më së shumti nga lëvizjet e ekstreme të ISIS-dve dhe të fraksioneve të tjera të cilët e përdornin emrin e Islamit dhe fejen e Islamit dhe në emrin të muslimanëve bënin shpërthime, vrasje makabër gjithandej në lindjen e mesme, mbase edhe brenda Turqisë. Dua të them, pa një rol permanent të Turqisë, që interesat e saj janë teje të ndërlidhura me regionin e Sirisë, që në fakt Turqia konsiderohet sot vendi I vetëm në botë e cila është në gjendje ndoshta edhe në luftë të futet vetëm e vetëm të ruaj integritetin territorial të Sirisë. Dhe atë arsyet janë të shumta, por dy janë ndër më kryesore. Çfarëdo shpërbërje e Rusisë do ta përshpejtonte krijimin e një entiteti kurd në verinë e Sirisë së tanishme, entitet ky pas së cilit dihet botnisht qëndron Izraeli, sidomos Izraeli dhe natyrisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe e dyta, shpërbërja ose qëndresa turke që Siria të vazhdoj të jetë në këtë territor dhe duke mos lejuar të shpërndahet dhe shpërbëhet është numri I madh I refugjatëve turq, refugjatëve sirian që janë në veri të që kanë filluar të kthehen në Siri dhe që është një fitore jo vetëm e shtetit turk, por edhe qytetarëve të Turqisë. Absolutisht. Nga ndje në Stamboll dhe në shumë qytete ku kanë qenë të akomoduar sirianët dhe që kanë ble pasuri të patunshme, të shtrajta dhe të mëdha, sepse sirianët njihen në botën arabe si kombi më I arsimuar, por edhe më I pasur, me njëherë pas vendeve të pasura me naftë të xhirit perse. Këta njerëz kur shkuan në Turqi, me gjithë që Turqia I priti zemër hapur, u I dha mundësi të gjithëve të punëzohen ata që kishin nevojë për punësim dhe ndihma sociale, numri më I madh I tyre, I sirianëve të shkuar në Turqi, kanë qenë afarist, biznismen dhe familjar të tyre, të cilët me sa kujtoj në vitin para 4 viteve, pra në vitin 2020, një shifër ka qarkulluar në Turqi se investimet siriane për gjatë kësaj kohe të luftës civile në Siri kanë qenë diçka mbi $180 miliard. Tërheqja e sirianëve të tanishëm, që thash po I ndihmon edhe populli turk, është se ka filluar rënja e çmimeve të patunshmërive dhe çmimeve të tjera, që është një gëzim shumë I madh për popullin turk, pasi që çmimet
e kishin arritur në qiell. Dhe për fund, zoti Franco, dua ta them, fati i Sirisë. Do t'i kthehemi, zoti Bajrami. Do doja të shkonim në një ndërprerje publicitare dhe të rikthehemi në pjesën e fundit për të folur sigurisht për Sirinë.